Në vendin më jugor të malit të zi, në qytetin më të bukur dhe më të lashtë, Ulqinin, gjendet një ndër plazhet më të gjata në Europë, plazhi i madh. Një vi bregdetare që shtrihet për 12 kilometra me rërë të imet dhe të ngrohtë ku deti puth horizontin dhe dielli ngjyros çdo ditë me tone të reja kujtimesh. Ky nuk është thjesht një vend për të kaluar pushimet, është një tokë që jeton me historinë, frymon me erën dhe rreh me zemrën e njerëzve që e duan. Ulqini, i lash sa vet koha, ruan brenda vetes kulturë, shpirt mikprites dhe një lidhje të thellë me natyrën që e rrethon. E pikërisht këtu, ku toka deti ndërthuren me dashuri, ka një vend ku deti nuk është thjesht ujë i kripur, por një përqafim i ngrohtë i natyrës me shpirtin. Plazhi i madh në Ulqin nuk është vetëm një copë toke përballë Adriatikut, ai është kujtim, frymëzim dhe pushim për çdo shpirt që ka shkelur mbi rërën e tij të artë. Në mëngjes herët kur dielli lind, ngadalë dhe horizonti veshet me ngjyra të buta, plazhi i madh shfaqet si një ëndër e qetë. Rëra imet që thuajse rrëshqet si më ndafsh në këmbë është si një qilim magjik që të fton të ecësh pa ndalur, duke lënë pas çdo mendim të rënd. Këtu era mbart aromën e detit dhe kujtimeve të verës. Fëmijët qeshin, valet përplasen butësisht dhe zëri i pulbardhave përzihet me këngë që vijnë nga kafet buzë bregut. E gjithë kjo krijon një simfoni të natyrës dhe njerëzve. Një jetë që pulson ndryshe në këtë cep të bukur të malit të zi. Ajo që e bën këtë vend edhe më të veçantë është era, ajo që nuk është një kalimtare e rastit. Është një forcë e përhershme, një mikeshe lirë që fton shpirtrat aventurier në një vallëzim mbi ujë. Në plazhin e madh, era fryn me zemër dhe me të fluturojnë ëndrat e kitesurfistëve që mbushin qiellin me ngjyra, krah dhe lëvizje të lirshme. Në ato momente kur një kitesurfer ngrihet mbi val i udhëhequr nga dora pa dukshme e erës, kupton se liria ka formë. Ka formën e trupit të shpërndar mbi ujë, të zemrës që rrem adrenalinë dhe të shpirtit që nuk njeh kufej. Ai nuk është më një njeri mbi det. Ai është një copë qielli, një flutur që nuk kërkon tokë. Plazhi i madh është një nga ato pak vende ku natyra dhe njeriu flasin të njëjtën gjuhë, ku era nuk pengon por frymëzon, ku qetësia dhe adrenalina bashkëjetojnë dhe ku çdo val është një ftesë për të provuar diçka më shumë nga vetja. Këto liria nuk është vetëm një ide, është një ndjesi që përjeton me çdo hap mbi rër, me çdo fluturim mbi val dhe me çdo frym që mbush mushkrit me ajër të freskët e të kripur. Këtu, ti nuk je vetëm vizitor, ti bësh pjesë asaj që plazhi i madh është, një vend ku zemra hapet, era të ngre dhe liria nuk është larg, por brenda teje. Nuk është ky vetëm vend i erës dhe i valve, është një rrethim i qetësisë, i shërimit të brendshëm dhe i kthimit të vetja. Rëra arte e këtij vendi e butë si kujtimet e një fëmijërie të qetë, ka pritur këmbët e lodhura të atyre që kanë ardhur për të gjetur paqe. Shumë kanë ecur mbi të, jo për të mbërritur diku, po për të gjetur veten. Rëra ngrohur nga dielli dhe e pasur me minerale njihet prej kohësh për vetit shëruese, veçanërisht për ata që vuajnë nga sëmundjet reumatike. Në hishtjen e mëngjeseve dhe në ndjellin që ngron ngadalë, trupi gjen qetësi dhe shërimi vjen pa ilaçe, pa zhurmë, vetëm përmes kontaktit të ngrohtë me tokën që mban historinë e qindra viteve. Peshkimi në Ulqin është më shumë se një zanat, është një traditë e lashtë që lidh njerëzit me detin. Në mëngjeset e qeta pranë plazhit të madh, peshkatarët hedhin rrjetat me durim, siç kanë bërë brez pas brezi. Çdo kapje është një dhuratë nga natyra, që me pas shndrohet në shije autentike të kuzhinës ulqinake, e njohur për pasurinë dhe shijen e saj të veçantë peshkut. Në këtë vend deti nuk është vetëm bukuri, është jetë. Në mbrëmje kur qielli skuqet dhe dielli largohet me ngadalë për të fshehur pas horizontit, plazhi i madh bëhet vend reflektimi, një vend ku njerëzit ndajnë momentet e qeta, dashuritë rilindin dhe shikimet humbasin në pafundësinë e kaltër të detit. Ulqini me gjithë historinë dhe kulturën e tij e ka ruajtur këtë të sar me krenari. Plazhi i madh nuk është vetëm një destinacion turistik, ai është një ndjesi, një vend që të fton të kthehesh sa herë që dëshiron të kujtosh çfarë do të thotë të ndihesh i gjallë. Ulqinakët janë rritur me zhurmën e valve, me aromën e detit dhe me kujtime që ndërtohen ver pas vere mbi rërën e tij të artë. Për ta, ky plazh nuk është një atraksion turistik, është shtëpia, është kujtimi dhe është krenaria tyre. Plazhi i madh nuk është vetëm një hapësirë natyrore,
është një bërtham që mban gjallë një komunitet të tërë. Një komunitet që nuk e ka parë kur këtë vend si diçka të përkohshme, por si një trashëgimi të shenjtë, një pjesë të pandartë e identitetit të vet, që nga më të moshurit, që mbajnë mend kur plazhi ishte ende i paprekur dhe i egër, e deri të fëmijë që rriten sot duke vrapuar zbathur mbi rërën e ngrohtë, çdo brez ka lënë një gjurmë dhe ka marrë me vete një kujtim. Këtu historia nuk shkruhet në libra dhe marrëveshje, ajo shkruhet në rrudha, në kujtimet e gjalla, në rrëfime buzdetit, në lodra rëre dhe në përshëndetje miqësore mes brezash. Kjo plazh ka pas vetes një komunitet që nuk do të lëshoj kur këtë vend nga duart, sepse plazhi i madh është më shumë se tokë dhe ujë, është rrënjë, është frym, është shtëpi. Dhe ata që vinë nga larg e ndjejnë këtë dashuri, këtë përkujdesje të heshtur, këtë lidhje të sinqertë që të bën të ndihesh pjesë edhe pa qenë lindur atë.